si janë duke ikur, duke ka por bjeshkës. Pa hy në detale me bloku fatin në këtë tregim është që kemi edhe faktore ndërkombëtar. Fati është që po edhe këtu në sa ishim ne duke shkuar e pam që është edhe faktori i tretë këtu, pra veturat e këforit, edhe kjo na jep një shaj edhe për krahën të cilën sot e dhan shtetet e Kuindit, edhe ambasadori amerikan i cili ishte decidiv, edhe pajtuam edhe tek ekspertët që definitivisht ky është një akt i shëmtuar dhe akt terrorist pa asnjë dyshim. Edhe dyta ishte edhe një mesazh që e përçoi edhe Gjemishia që janë me Kosovën, edhe është kjo edhe shtok saj profesionizmi që është krijuar tek mos harrojmë se edhe shteti Republika e Kosovës poshtë që është projekt i vendorëve, poshtë që është projekt edhe i shteteve më civilizuese po shteteve të cilat realisht janë duke na ndihmuar. Prap edhe ky mendoj e diela na tregoi që mrapa i kem Amerikën, mrapa i kem edhe Britaninë, edhe shpresoj që një pjesë të punës të cilën është kryer, është kërkuar nga ne, është kryer. Do të bëj apel tani edhe digastere të tjera që të ndihmojnë kët shembull edhe kët fitore edhe kët punë të mirë të kryer nga Ministria e Punëve të Brendshme, edhe realisht nga djem që të vazhdohet dhe të në tavolinë apo dhe në biseda po edhe qeveria si qeveri që të fillojë me digastere të tjera. Pse jo sa më shpejt të vinë? Skuq keni parë, pra që një grup i madh i njerëzve tarmatosur politikë për vit. Ajo të jap një shej që definitivisht shto kur i kem pa me çfarë armatimi ka qenë, kjo të jap një shej që veç ka arritur fundi. Po edhe po ndodh brenda ditës që është gjetur edhe një arsenal i madh i armatimit, kjo na jap shej që është thyer një grup i madh edhe dhosh zoti që mos ketë ma kësi skena, mirë po definitivisht kjo është një shenjë që definitivisht po janë duke ikur dhe të turpruar, edhe shpresoj që kjo do tjetë akti fundit edhe terrorist të fundit edhe të turpum. Mirë po shpresoj që këta kanë ikur në një shtetë fëqin. Shpresoj që definitivisht edhe presionit do tjetë edhe ndërkomtar, po dhe presionit drejtsis që të vim para drejtsis edhe realisht se cilit të jep edhe të japët fatura edhe për jetën e humbur, po dhe edhe për shpresoj që kjo do të jetë një shenjë që definitivisht do të fillojë normalizimi i cili jetësisht i duhet Republikës së Re edhe i duhet kësaj popullate e cila ka përjetuar çdo gjë brenda këtyre 24 viteve. Ne jemi duke hyrë në çerek shekulli. Në vitin e 25 do të fillojnë me vitin e ardhshëm edhe akoma të mirë me kësi tema. Ndërkohë, zoti Shkodra, si ishtë zërëndës ministri Brendshëm, njëri që njëri ndoshta institucion në nga brenda se si funksionon. Si u menagjua kësë situatë nga në e ministris? E shkallë nga në e menagjmentit ministris? Është jenë rezultatët. Rezultatët e jenë në favorin e Republikës Kosovës dhe si skenat ikjes dhe mëhonë si e këpërdorë popli një shpreje me besh në nshalë jënë të njora për formacionet paramilitare dhe ushtarake dhe policore sërbe. Serbia dhe shtetet sërbës ka fitu asë një betej kur me asë një popull vetë. Gjdo herë dhe tëtë në përbjet ndimës të tjerve ka rrë